Allahu dhul gjelali ka dhuru, mos më gjelëzo mu, mos e gjelëzo tjetërin, Allahu i ka dhuru. Qoftë shkollë, qoftë pozit, qoftë pasuri, qoftë fatet, këtë ato sane që Allah i dhuloj ka dhuru. Pse ti me gjelozu? Pse mi a mendu ata për mi a largu? Njerëzit kanë shku në xhenem për shkak xhelozisë. Pejgamberi alayhi salatu vesselam aq shumë e ka xhelozu Ebu Xehli. Edhe aq shumë ja ka pas inati për një arsye. Edhe Ebu Xehli, edhe Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, të dytë e kanë kërku për gru Hatixhe. Dhe Hatixhe e ka zgjedh Rasulullahin ton alayhi salatu vesselam. Dhe prej që ato e ka pas xhelozi, të në kohën e ka xhelozu Ebu Xehli, as e ka besu Zotin, as pejgamberin, as Kur'anin, dhe në xhenem ka shku. Kjo xhelozia, kur njerëzit i mundon, sa për njerëzit folin njëri për tjetrin për shkak xhelozisë. Kjo zemër e smut. Edhe nëse agjeron, edhe nëse falet, edhe nëse në xhami shkon, edhe në çabe nëse shkon, nëse e ki këtë smundjen zemër, shumë bëdihava e kjo të punë. O smundje ran. Pejgamberi po na urdhnon mos xhelozo, se veten e shkatron. Trupin tënë kime dëmtu, mendjen tëne, mirë po edhe atjetën kime dëmtu. Sepse Allah i dhul gjelal ka zbrit sure komplet në Kur'an e ka zbrit për xhelozin. Që thot Allah i dhul wa min sharri hasidin idha hasad. Dhe na ruaj Allah dhul gjelal për atyne njerëzve që xhelozojnë dhe hasedit tyne. Se xhelozojnë të merr në qafë. Ta hub edhe ty të mirat, ti hub të mirat që Allah i dhul gjelal të ka dhuru. Dhe kjo smundje shumë aktive tek ne. Se cili për neve shohmi diket që të fol njëri për tjetrin. Ky kështu e ky bani kështu e ky ka arrit kështu. Xhelozi e ran. Qysh mi shpetu kësaj? Atëherë duhet mi shpetu kësaj duke lutur Allahin dhul gjelal për mbrojtje. E dyta, mos më ekspozu shumë. Mos më ekspozu e vlatë tu. Mos ekspozo sa ke arrit, sa ke fitu, çka ke shkollu. Mos paralajmëro çka kime përfitu dhe çka kime marr, sepse nëse dikur komë xhelozu, komë të pengu. Nuk kime mujt me arrit ndan. Edhe kime dhanë unë jem qaj cili ku mujt me ba këtë punë dhe ku mujt me ba këtë, dikush që ma kanë ndërprej. Po shumë e vërtet, ju kanë ndodhur tjetër ma herët. Dhe nuk është mirë me ba ekspozita këto gjana. Amo ti që kia zemër të smut, kujdes të t'ju Zotit Gjeleshan, të t'ju Allahu Gjelaluhu, sepse dikon e shkatron, dikon e mërë në qafë, dikon e lëndon, edhe e lën mrapa me shku, për shkak xhelozisë tane, zemrës tane të smut, edhe temës edhe tane dhe tjetrit. Dhe këtu gjana pejgamberi ka urrejt shumë. Dhe sahabët e pejgamberit shumë i kanë urrejt. Për ata Allahu dhul gjelal në Kur'an neve në ka zbrit suret Kur'an, ajet Kur'anit surën Kehf, mesin e Kur'anit. Thëtë Allahu dhul gjelal, "Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah." Nëse hin me një xhenet, me një të mirat që Allah i dhul gjelal t'i ka dhuru, ka qytë xhenet, qoftë kopsht, qoftë familje mirë, qoftë shtëpi, qoftë evlad mi pa dikuj, qoftë diçka që ka përparu, thuj ma sha Allah la quwwata illa billah. Ta që Allah i dhul gjelal e ka udhuru, s'ka fuqi për pas Allahit dhe s'ka kush që morit me mohuve Zotit dhul gjelal që ka farë këtë punë. Nëse thu këtë ajet Kur'anit, thu ma sha Allah la quwwata illa billah, as nuk e xhelozon, as nuk e mësëshon, edhe Allah i ty të qënë të mira për shkak që ja ke kujtu dikuj të mira. Nga njerë ka dikur për njerëzve, prej qefit madhi ka zon planet e veta, ka zon që ka punu, që ka mësu, çka është të vepru, ku është duke arrit, duke shku, nuk e di që aje të e xhelozu. Nuk e di që zemra ati e të vlu mrena edhe për lut një farforme Allah e mja largu atë të këshia, atë të mira për njeri u të keq. Që që kujdes me këto gjana, kujdes kur t'i shohë me dikuj diçka të mirë, në i tesh trup, në i vetur, në i shpit mirë, në i vlat, thuj masha Allah, o thuj se vallahi Zoti këmë t'i shtu të mirat e tua.